Ejo, përshëndetje gjithëve, mirë se keni ardhur përsëri një video të re, bro, dhe mirë se keni ardhur përsëri një video të re me EFC Mobile, që është në channelin ton. E di, bro, kam 3-4 ditë pa video, gjithë më keni thënë se s'ke, bro, por ka shumë shumë ditë, bro, sepse nuk kam qenë i mundur, për s'kam pas punë dhe nuk kam mundur të video për një ditë ose çdo 2 ditë të ja video. Kështu që, bro, kemi për të rikthyer, mos keni merak, ja besoj pastaj video do të jetë shumë rest, por thjesht mos u mërzitni, bro, se asnjëherë nuk do t'ju lë pa video. Pas sezon të video, bro, kjo është bërë një video shumë, po shumë, shumë, shumë më të të speciale, sepse nuk e din që se e mbani mend, bro. Jo kur bëra vlerësimin e ekipeve një video më pas, sa është do mirja një lojtar, bro, të një ekipi që ka fituar, jo që ka fituar, nuk thash atë, po thash që ka qenë në Champions League, që ka qenë një ekip kandidat i madh për ta fituar. Edhe ju keni thënë për disa pjesë, ka thënë jo po Olisea, jo po ku ta di unë. Olise, Harry Kane, dikush tha atë Gabrielin, jo po David Raya. Bro, nuk e di si asnjëri nga ju nuk ka thënë një lojtar të Parisit, nuk e di si, se normal Parisi e fitoi dhe asnjëri s'e përmendi. Nëse, bro, nuk po ju rap mendim, thjesht ta gjeni edhe pak për disa momente të flas unë. Edhe tani, bro, nuk është i vetëm një ndryshim, ka bërë dy ndryshime në ekip, një ndryshim që do t'ju pëlqej, një që do t'ju pëlqej. Se them unë një gjë që nuk do t'ju pëlqej. Ka me disa shorca, pra punës, me atë lojtar që kanë bërë disa gola, bro, po tash. Ka disa gola, edhe kam bërë një downgrade, kam hequr Semenyon për atë lojtar. E di, për nëse mund të disa ja mund të gëzojnë, po se thonë është i mirë lojtar. Unë për vetë gëzova, thashë është i mirë, është i mirë. Edhe është ishte i eventit të Kupës së Botës, prandaj më pëlqen më shumë. Edhe, bro, do të thoja që të gjithë ta bëni sa më shumë like, like, like dhe subscribe. Bro, për momentin jemi 1.88K subscribers. Sa i bie 120 subscriber na duhen për të shkuar 2K, 2. Kështu që, bro, nxitoni sa më shpejt që të futemi edhe live, bro. Do lidhe nuce po martohet. Nëse besoj që gjithë ta bëni sa më shumë like, like dhe subscribe, bro. Sepse ja vlen. A jeni gati, bro? Nuk e di, a keni gjetur se kush është lojtari tani për të momentin që po mendoni, po për një, dy, tre, bro. Bro, është Vitinha, është Vitinha, super lojtar, bro. E mora Vitinha me 20.500 sharsa, 20.800, nuk e më po. Ju vëtë 20.000, 20.000 sharsa bënte. Atë dhe FIFA një kështu. Okej. Ky është, bro, lojtari që mora, që ju çova që të gjithë të mendoni dhe asnjëri, bro, asnjëri nuk tha një të patë në një të Parisit, të pak ku diun, Dembelen, ose Kvaratskhelin, kot ja fuste. Si është, bro, nuk e di, nuk e një afruar, por gjithsesi kur të thotë ata të Arsenalit u afruar çik. Kështu që, bro, nuk e keni të gjën se sa i mirë, se sa gola mund të kem bërë me të Vitinha, në, thjesht mos pushar. Kështu që, bro, ky është Vitinha që ka 177 pace, super pace, bro, që disa sulmuesa nuk e kanë kaq pace. Super shooting, passing nuk e diskutojmë, dribbling super, defending dhe physical një herë, e pse nuk është mbrojtës, super lux. Bro, a e pa tani shikoni, bro, kush është lojtari që kam i themi, është Nico Williams. Është një me pak over, bro, por nuk është se më intereson shumë, se më pëlqen nga që është lojtari i Spanjës, se mua nuk është se jam me Spanjën shumë, po kam qenë më dikur në Europian, për shumë në Spanjë isha në Euro në 2024. E suportoja si ekip. Tani në World Cup jam me Brazilin dhe me Francën më shumë, por edhe për Spanjën kam respekt, dhe më pëlqen si ekip. Është pse jo, është. Lamine Yamal, Nico Williams, Oyarzabal ka plot të fortë. Gavi, Pedri, tap, ata Barcelona sa më hari. Edhe, bro, këta janë dy lojtarët që ka marrë, Vitinha dhe Nico Williams. Vitinha, bro, normal ka më shumë pesh, 119 over. Kështu që, bro, aja vlen ta bëni like shumë të video, bro, kush e, a e çon do të 100 like atë video, bro. Në qoftë se kjo video shkon 100 like, unë hyj live direkt për 3 ditë të ardhshme. Sepse 100 like, bro, e di që janë shumë, por nuk është e pamundur, asgjë nuk është e pamundur. Kështu që, bro, Vitinha është ai super lojtari që ka marrë, e di, bro, është shumë i mirë. Të gjithë ose ditën thonë që kështu, bro. Playmaker, long shot taker, long passer, finesse shot. Ka çdo gjë të mirë, por shi sa traits ka, është lux, të kishte play, po çfarë të them. Të do të thotë se mora të bërë se do të shumë gjë. Kështu që, bro, është i ka të gjitha të mirat. Edhe Nico Williams, i bro, më pëlqen shumë fare si lojtar Nico Williams, që është super i mirë, por do ta shikojmë tani për të këto dy ndeshje që do të bëjmë. Në head to head. Edhe tek eventi World Game nuk është se ka ndonjë ndryshim aq të madh. Janë një për shembull kam bërë rolls 11 herë dhe për pak. Ma të këtu nuk e di, bro, më thoni ju, këtë marr. Wenzi me Stone McKennie apo 5 draft voucher. Është një gjë shumë e vështirë për ta vendosur, sepse edhe në draft mund të më biri gjë mirë ose këtu mund ta çoj për se di sa sharta, 1500 sharta mund të bëj McKennie. Kështu që, po më thoni këtë marr edhe merrni dhe ju atë që doni, për shembull. Tek Daily Chain nuk ka se ka ndryshuar ndonjë gjë. Janë si që të live overall, bro, vetëm tek live over. Prit, se s'po më shtypet fakt. Prit. Okej, bro. Kanë dalë disa lojtarë të rinj, ka dalë ky Vega, Pedro Neto, Bajraktarevic, ah, no, Bosnia Hercegovinës, bro, fuck. Kështu që po ta, tani, bro, edhe tani ky është ekipi, nuk e din që si ju pëlqen, si ju pëlqen, thjesht komentoni. Super ekip, apo jo. Tani, bro, pa humbur kohë, po shumë të bëjmë dy ndeshje në head to head i kemi, çfarë të gjejmë vetëm kjo. Vetëm manager mode, shiko sa e kam humbur, bro, fuck it, qa bëjnë lojtarët e mi në manager mode, që jam trajner vajli. Okej, bro, pa humbur kohë, po bëjmë dy ndeshje në head to head të njëherë, po kush shumë të video, bëj like, subscribe, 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 shumë 2K, në film shumë 1.9K. Tani, bro, do t'i shkoni lojtarët e mi të rinj dhe jam shumë i lumtur, bro, që mora Vitinjën, sepse ma ka kompletuar shumë shumë fare mes fushën, ma ka bërë të fort. Kështu që mes fusha shumë e fuqishme tani me Vitinjan, me Luka Modric. Okej. Ky pasa Gareth Bale-in. Kemi vështirësi tani bërë me Gareth Bale-in, ky është shumë i fort. Presim, okej. 122, 123, 121 i ka stat aty tipi. Le të shikojmë çfarë do bëjmë. Unë, bro, edhe pse o që se me një mora Nico Williamsin, prapë të njëjtë e kam atakun, 123, 123 mes fushën, 122 mbrojtje, duhet të heq. Për të marrë 123 dhe defensin, do të thënë duhet të heq në një atë modin. Kobelin ose të Lenormandin, se o, të fare. O, ky fuck, ky ka se me një, bro, qa. Ka Kobelin ashtu, të tots dhe Vitinën të tots. Ka bërë me të futur. Okej, bro, edhe mund të humbasin, nuk i dihet, se ky e pat çka kishte. Kishte me bro, fuck it. Mos e merr në heq, as më intereson më, bro. Nico Williams, Haaland. Nico Williams, okej. Dalim përpara, bro, me Nico Williamsin. Goditja Nico Williams, vin goli, bro. Ajo e thash, bro, kush ka thënë që nuk është gjë, ai shikoni, bro, sa i mirë është. Ai e pat, bro, 100 minutë 5 gol. 100 minutë 5. Edhe vetë e si. Kështu që ka ardhur goli shumë shpejt, kështu që, bro, për ne thash Nico Williamsin. Kot nuk e kam marrë, bro, kot nuk se unë, bro, nuk ja fus kot se kot, nuk është do me thënë se marr lojtar kot dhe pastaj do të pësh ekipin, se unë, bro, për të rregulluar ekipin e kam. Plus overall e njëjtë e kam, se më ka rënë. Bravo, okej. Shtim përpara, shtim përpara, bro, tani. Luka Modric. Sa mirë për të Gareth Bale. Këtë ky Besi se nga të Bale. Fuck it, qa pasit vjerë. Bro, bro, kush do? Të më thot, bro, që ta ishte Haalandi, të mbese sërsa se ky Haalandi, lojtar më vërë se Haalandi nuk ka, nuk ka. Nuk di as të pasoj. Minimumi është të pasoshin topa, bro, minimumi. Që duhet të ketë një futbollist. Nico Williams. Okej, bro, Nico Williams, okej, aty është. Ah, vështirë, bro. Është sa mbrojtësa ka. Nico Williams! Ah, di shama Aldini, po mund të ishte goli i dytë. Modric, Modric, Vitinha, bro, mes fusha, Chouameni, mes fusha më qenë më shumë se sulmi, mos. E kam me temën, bro, qa në to pasa, e një normal. Qa po ndoni, be, mos. Si pse ka. Qa në to pasa, bro, për zotin, nuk ka kam iden fare. Shumë, bro. Ndeshje e fortë është me thënë se ky lojtari ka Mapen, ka Semenyo, Vitinha, Utoc. Për mos të përmendim Utocin. Okay, Semenyo, fucking mos. Bravo, bro, Lenormandi, pavarësisht se unë e shaj, i them, jo po kot me over, jo po kështu po ma. Më mbron, asnjë nuk më lë në balt. U, qa kalimi Nico Williams. Ah, bro, shiko sa mbrojtësa ka, i kanë nxirr jetën. Sa mos po t'ja pasoj Nico Williams. Si, do ishte gol, bro. E pat atë që ka në kokë. Është playstyle, bro. Është playstyle i ku tocave. Po mos e kishte, të ishte Kobelim, për shembull. Toc, do kisha bërë gol. Fuck it. Okej, bro, ju thash, bro, kur ke lojtar u toca, ke këtë kompletuar ekipin, po unë nuk kam, bro, fuck it, nuk më vjen që s'kam lojtar të utosit. Kështu që, bro, pa ne do mundohem të marr lojtar të World Cup-it me playstyle. E pse më çon Vitinha aty, Vitinha te Nico Williams, bro. Nico Williams, gola, so, më mi se ka iso kishu të vendit, bro. Vitinha, goli me asistin e Vitinhës dhe me personi që shënoi golin, më thënë, ishte Nico Williams, më thënë dy lojtarë të rinj kontribuan në këtë gol. This is good. Ju thash, bro, që Vitinha, do të thënë e di për Vitinha, nuk thot njëri është kot. Se është 19, nuk ka byth njëri mos. Kurse për Nico Williamsin kanë, se osha Semenyo, no, prandaj. Ja për Semenyo, fuck it. Mund të bëja tik me të bosin. Ja, bro, mund të bëja tik. A tik, bro, kuptoni? Nico Williams është super, bro, nuk ka kush i thot kot. Shumë pas e brati, kun kot, bro, po ju them, është shumë i mirë Nico Williams. Se nuk do ta kisha hequr unë në 18 kot, do me thënë, se e dija që Nico Williams ishte i mirë. Bile sa doli, 7000 sharsa ja gjova, 7000 sharsa, bro, 7000. Osha se mi, e thonë sharta. A kuptoni, bro, se sa e ndjeja, bro, që Nico Williams ishte ide e dur për ekipin. Se as njëri, as në TikTok, as njëri s'ka vlerësime për Nico Williamsin, se si ishte mora vet, tafti balti, thash, bam, do një se ndodhi. Okej, nxija pas një Vitinha qa pasit bukur. Shi, bro, dhe Vitinha qa lojtari është i 10 racën. Hajde, Vitinha, gol, Vitinha! Nuk përmbaj, bo, shi qa super goli tre këndsh. Dhe asistuesi Nico Williams, dy lojtarë të rinj, e bin kuk. Shiko. Shiko qa ka gol më të bukur në gjithë ai. Shiko qa gol me first touch tre këndsh. Nuk mbahet, bro. Nuk e di. Vitinha, Nico Williams, dysha më perfekte si Lamine Yamal me Nico Williams, si mos. Shumë, shumë perfekt, shumë perfekt, bro. Të dy man of the match kushdo që dalin ku mërzitem, ama më shumë e meriton Nico Williamsi, se bëja trikun, por Vitinha me këtë gol që bëri na shokoi të gjithëve. Shi qa bën Nico Williams, jo, bro. Shi qa bën, bro, atë ndjefsha ras, atë ndjefsha ma zavi se mu vja urat, mos. Okej, okay, gjithsesi, qa 14-0, sa që të okay. Judge best. A kanë gol të 5, bro. A, bro, jo, vlerësime ekipesh, bro. Myshik më komentove, më kujtove, bro, vlerësime ekipesh, bro, javën tjetër, okej? Se ju thash me part 1, part 2, por nuk bëjmë part të kështu njerëz, bro, prandaj. Okej, Nico Williams, a ti bie një që tu, ti bie ti pip pip. Ua, jo. Okej, 4-0, bro, nuk ka më çat bëj ky, bravo, i qoftë që nuk doli nga ndeshja, respekt, bro. Edhe ndeshjen e parë e fituam, ju thash, bro. Kush më ka komentuar, do me thënë, tek shortsat e mi që ka thënë, jo po qa ke bër, bro, ja ke dhirë rasën për mendimin tim e ke dhirë. Respektoj, bro, se e dini që e keni merak dhe keni menduar për mua dhe keni thënë, "Ua, çfarë bëri ky ai më normal." Edhe, bro, nuk ju kam zhgënjyer, bro. I thash, është super. Ja, ju tregova, bro. Tre gola, një assist. Dhe Vitinha, bro, shikoni sa gjë super e bukur. Tre gola, një assist, dhe Vitinha një gol, një assist. Super, super, bro. Dy lojtarë të ri shkëlqyen. Kështu që, bro, i thash, bro, janë të fortë, kështu që bëni like, subscribe. Mos e harroni atë që ta vënë të video 100 like. Okej, me të rjulla, bro, tani po bëjmë edhe një lojë tjetër, një loja e fundit në head to heads. Gjithmonë aty ndeshje kemi bërë të bështëre shumë dhe të bësh një shpak. Kundërshtari i radhës, edhe ky Vitinha, bro, do zoti s'ka të Vitinhën, u tot dhe ky. Ky personi që i bën ndeshje çfarë nuk është se di tinte ta përdorte shumë mirë, por ky mund të shumë pro. Kështu që sa ta shka në fillim. Okej, kjo që fiksi mua, kështu që duhet të bëjmë kujdes, bro. Duhet të bëjmë super kujdes. Se mos ta mund, se si dihet që ndodh. Okej, presim, bro, mas e kanë nga ndeshja të marrë free, të marrë një yllin free, se bishe ka, bro. Më mi të humbasësh se ta nxjerr titrin nga ndeshja, se shumë e mërzitshme. Unë për shembull në video e kam problem, kështu jo se kam fare, pa video. Ja, Nico Williams me Vitin aty, bro, mas e shkëlqim prapë. E ky, bro, Messi, asaj bari, Kobelin dhe ky, fuck it, man. Bro, gjithë me këtë. Po, tani do të bëjmë kujdes se ka Lionel Messi, që forme ka ekipi i ras. Kështu që, bro, do të bëjmë kujdes nga ky tipi që direkt e ka vajti tek Besti. I di ka taktikat ky, për që i rrezikshëm. Okej. Oh, Julian Timber, ky shumë i fortë, bro. CRB. Nico Williams. Modric. Nico Williams. Oh, bro, e, chill, chill, chill. Ja, qa bën Nico Williams i bërë pa parë. A e shikoni, bro, qa ju bëri? A e pat. A, që si ishte kone. A e pat, bro. Qa gjimni me steleta smooth i ka, lëviz. O, ba, mos. Okej, okay, për le defense, bro, se është i rrezik shumë, e ka sulmin të fort shumë. Okej, okay, duhet të bëjmë kujdes. Okej, okay, gjithë u kthyem prapa ide me rasën. Verman. Oh. I pasa gjithë me play bro. Ma të gjithë dalin latë në kokë. Okej, okay, ja arritëm të merrnim topin, dalim përpara tani, bro. Best, bravo, besti, jesën besti, besti, besti. Okej, jam çiksi vetëm ta pin Haaland me kokë e diti. Haaland, super gol e bëri me këmbë i ras. Erling Braut Haaland. Pse shaba i pari. Yes, mos. Ah, respekt për të bro, respekt. Okej, mos më ka thënë tani respekt ai do ta fus, më ka thënë. Apo po tani më zënë origjinë kemi bërë 5 gola. Sa do thosha Lux, bro, ja dhjeva. Ah, bro, kapja me Messi është shumë i shpejt. Modric. Oh, Modric. Bravo, Gabriel. Ah, jepja, jepja, një konjë jam. Okej, është i rrethuar, bro, është i rrethuar, fuck it. Verman. Vitinha. I ka gjithë lojtarët bërë me pesela, i ka di rast. Bravo, ah, rend edhe një herë. Ore. Po, bro, pasoj, bro, është pa pas, nuk e di, e pat, po. Su bë. Loriente, bro, bëhet driblu tani dhe të brejtë. George Best. Luka, më pëlqen për mënyra se si po me pasa. Ok, Nico Williams. Nico Williams, qa kalime është bën? Ama ka shumë mbrojta, bro. Nico Williams, goditja Paolo Maldini, bro. Fuck it, të Maldini, bro, e kam pas ëndër ta kisha në ekip një herë. Një herë kisha. Vitinha, qa bllokimi bën? Obel. Shumë bllokim të bukur për Vitinha aty, bro, sa mos të kishte dalë para ky në aksion. Ky doli në aksion, bro, po, mos ta kisha pas në gol. Për të jemi duke fituar, bro, do ta mbajmë të avantazh, se kundërshtari shumë i fortë, nuk është jemi me 120 aty, bro, jemi në FSG, jemi me 3 juda, bin fort. Ok, u fut dhe mbrojtjes Nico Williams i David Johnson. Hajde kujdes u George Besti, mos bëni kujdes, bëni kujdes, kujdes, kujdes. Besti. Vitinha, ok, doli mirë tani. Bravo Loriente, bro, oh, fuck, o bes kape. Bravo. Loriente bro për një jetën. Ah, bosh Nico Williams. Offside, fuck it. Jo. Paolo Maldini aty, bro, bro, shikoni, shikoni sa mbrojtsa. I ka dhjerë rastin sa u kthyen. Isha shumë bosh për një sekond u bë mullar. Bosh Nico Williams, ah, sa shtyp e shtypa. Qa kam? Bro, fuck, ja, ky po jo, mos thjesht pil. Bro, qa kam humbur aty? I thash vetes nuk e bi gol, ishte sikur të thosha na bëj gol, më FIFA jo. Bravo Nico Williams. Erling Haaland. Ja prap Nico Williams til para, bro, se bosh. Nico bosh, po bosh. Ja të veta bosh sa. Ok, më 67, se bisha, bro. Ok, Saibari. Ky Marok, bro, nuk e di pa ndeshjen dje Brazil Maroku na pas në të 5 mëngjesit vetëm se po shkoja Haiti me Skocini, je baras. Modric, Chouameni, Tuchameni mos. Best. George Best. Ah, kam ngecur keq, bro. He, ndim. Oh, bro, çfarë bëri? Oh. Bravo Chouameni. A di të bësh atë? Oh, vdiq Vitinha, i vjen rast. Jipi sipër, bro, putin mes. Çfarë e dini Chouameni për të profesional, atë të hedhin në shesh atë të ta fusim me grusht. Nico Williams, Nico Williams, bro, vetëm Maldini po ma nxin, se pa mos ishte për Maldinin, nuk ndalohet Nico Williams si, bro. Aty, të bi një fines, shot, qa goli do ishte. Bro, ma pëlqen shumë ky Nico Williams si po los shumë mirë. Bro, po doli 1-1, s'më intereson se 1-1 jam. Kështu që jam shte për chill. Bravo ishe, bro. Haaland, bravo ishe. Yes! Bro, super, nuk e di çfarë t'ju them, bro, duhet ta bëni këtë video sa më shumë like sepse edhe ndeshjet i fituam dhe ndryshimet në ekipi pat tani ndryshimi kush është man of the match. Dhe është një lojtar i ndeshjes është Erling Braut Haaland. Ok, mendoj se ky do ishte sepse ky shënoi edhe golin, kështu që normale. Kështu që, bro, uroj të ketë pëlqyer kjo super super video, bro. Sepse e patëm që kemi bërë edhe ekipin e ndryshuam dy lojtar, edhe ndeshjen i fituam, bro. Kështu që ja dhe ekipi përfundimtar. Ja, bro, Nico Williams që po i thoshit shumë në komente, po kur ja shoh sa qa bëre, qa bëre, e pat më ndihmoi të fitoja dy ndeshje. Edhe mos të flas për Vitinën se sa super mesfushori është, e patëm për Vitinën. Unë nuk e gjetët, por s'ka problem. Tani, bro, të t'ju them edhe në video për Vitinën do ta hedh në thumbnail, kështu që nuk e di, kujt i ka pëlqyer kjo video, të bëj sa më shumë like, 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 subscribe, të sa më shpejt 2K të vi kjo video 100 like, sepse ja vlen. Kështu që, bro, kujt i ka pëlqyer të bëj like, subscribe, edhe shihemi në videon e radhës. Bye bye.